Stresi dhe burimet e nxehtësisë shkaktojnë pagjumësi dhe kur ajo përsëritet çdo natë shkaktohet lodhje, rënie energjisë, dekoncentrim, marramendje, dhimbje koke. Për të përmirësuar cilësinë e gjumit, provoni zgjidhjen alternative që përjashtojnë përdorimin e sedativit. Studimet kanë treguar se vishnjët e tharta janë kundër pagjumësisë. Vetëm 2 gota lëngje të kësaj frute të shishme do t'ju ndihmojnë të bini në gjumë më shpejt. Në studim morën pjesë disa njerëz që vuajnë nga pagjumësia për një periudhë prej 2 javësh, ata pinë 500 ml lëng vishnje çdo ditë dhe në 2 javët e ardhshme një pije placebo e ngjashme me këtë lëng. Të gjithë anketuarit thanë se flinin gjithnjë e më shumë. Rezultatet e studimit zbuluan se lëngu i vishnjës mund të zgjatë gjumin për një mesatare prej 84 minutash. Shkencëtarët shpjegojnë se kjo është për shkak se ky frut është një burim natyror i melatoninës, një hormon që ndikon në gjumë.